Që pas vrasjes së bashkëshortes suaj, nuk kemi mundur t'i gjejmë telefonat tuaj. E kemi bërë ekspertizën e telefonit, telefonave të akuzuarve Granit Plava dhe Kushtrim Kokalla. Između Ndër të tjerash, ekspertiza e telefonave të akuzuarit Granit Plava na ka vërtetuar që ju 10 ditët e fundit para vrasjes së bashkëshortes suaj rregullisht keni komunikuar me Granit Plavën. Konkretisht, një ditë para vrasjes, me datën 28 11 2023, në ora 19:41, 19:41, i keni dërguar mesazh Granitit me përmbajtjen si në vijim. Hapi thojzat, shok, presje, me siguri nesër përfundan. Da li ti rekao kuća? Po, gjeta. Naime, Po, gjyqtare, ashtu, ka nevojë për kthimin, s'pe kupton? Po, ashtu, po e thot prokuroria. Druže, Shoka, po shoku, presje, me siguri nesër përfundan. Presje. Da li ti rekao kuća? Kuća, velika slova, A të ka thënë kuqa, k shkronja e madhe, zarez, presje, që para dite, mbyllën thojzat. A ju kujtohet që ja keni dërguar këtë porosi natën para vrasjes së bashkëshortes suaj? Nuk më kujtohet. Nuk ju kujtohet.